Fshati italian me 46 banor ka 30 kandidat për zgjedhjet vendore. Në zgjedhjet vendore në fshatin italian Ingria të rrethit të Torinos me një popullsi prej 46 banorësh, 30 prej tyre garuan, mes të cilëve një nën dhe një birë që ishin rival. Të drejtë vote në zgjedhje kanë pasur banorët e fshatit dhe 26 persona të regjistruar për të votuar nga jashtë, sipas mediave italiane, shkruan The Guardian. Përfaqësuesi i pushtetit vendor në atë fshat, Igor De Santis, fitoi bindshëm në zgjedhjet e mëparshme, por në zgjedhjet e ardhshme do të ketë më shumë vështirësi për të marrë mandatin e katërt për shkak konkurrencës së paraqitur nga opozitari 70-vjeçar Renato Polet. Gara zgjedhore u bë pas sigurt pasi Polet njoftoi se kishte siguruar mbështetjen e nënës së De Santis, Milena Crosaso. I kërkova nënës time të bashkoj me mua pasi ajo, pas e shumica e grave në listën e Paulet ishin gra, jo vendosi të shkonte me të, por janë të gjithë vullnetarë që punuan shumë për fshatin, thaj. Nëna e tij theksoi se rivaliteti i tyre elektoral nuk do të ndikojë në harmoninë familjare. Të dy djemtë e mi dhe unë dëshirojmë më të mirën për komunitetin tonë dhe kjo është një mundësi për t'i dhënë zë perspektivave të grave pa adopsuar lidhjet familjare, tha ajo. Ingria, si shumica e fshatrave malor të Italisë, po përballet me problemin e shpopullimit dhe që nga viti 2022 turizmi në atë fshat ka filluar të zhvillohet papritur pasi u shpall fshati më i bukur në Itali.